të dashur dreshikues, mirë mbrëma. Përpara disa ditësh, Bulqiza u bë sërish një qendër e diskutimit popullor në Shqipëri, edhe pse jo aq mediatik sa çdo të duhej. Megjithatë, ne vendosëm për një domosdoshmëri editoriale ta sjellim këtë ngjarje, shqetësimet e minatorëve të Bulqizës dhe natyrisht diskutimet e forta që ka pësuar ngjarja me kryetarin e bashkisë. Por fillimisht në një lidhje të drejtpërdrejtë me ne është kryetari i sindikatës minatorëve Elton Debreshi dhe bashkëpunëtori i Birn gazetari Sami Curi. Pyetja e parë është për ty Elton, shkurt për ata që dëgjojnë sot. Cilat janë pretendimet e minatorëve të Bulqizës? Faleminderit Gazetar, jam Elton Debreshi, kryetari i sindikatës minatorëve të Bulqizës. Kërkesat tona të qarta janë një pakë shikimi normash, njohja e vështërsisë dhe vështërsisë në punë, aksidentet, dëshmërim për aksidentet të punëtorëve në punë, edhe kthimi i një mendjeshëm të katër sindikalistëve të pushuara pa dalësi në punë. Përpara se të bëj pyetjen për marrëdhëniet që keni aktualisht ju me kompaninë poseduese të minierës, sipas analizës tuaj, pati sukses protesta e minatorëve? Po, patjetër që pati një sukses, sepse kompania u vënë në vizje ka kaq vite që është në arrest minatorëve të Bulqizës, por kompania nuk në pranon edhe në asë mënyrë që të bëjnë takime ndaj kompanisë, ndaj antarëve të sindikatës sonë, i ka dhëtë që të shkatë neve që ndaj e të ndatë kompanisë, ndatë akonë ndaj të regjitë, që të takojnë antarësim tonë si kërës sindikatës që janë. Jeni ju duke vazhduar të flisni me kompaninë? Pa tjetë që u qërën shkesën për ditë dhe është kompanisë dhe shtetit qita strukturave zyreve shtetore, po s'kemi asë një aktivë për qimë që asë kompanija dhe asë një shtetit që është. Atëre, faleminderit Sami Curi, do të kemi një lidhje tjetër të drejtë për drejtë e cila është pa dyshim shumë interesante. Si që dëgjuat më parë, befas, por, si që ndodhe dhe vazhdimisht, Bulqiza ka ardhur në diskutimin popullor e mediatik edhe pse në mënyrë relativisht të vështirë, si që dëgjuat në këtë mbulimin mediatik të ngjarjeve atje. Por, është një personazh shumë i njohur, kampion i sportit, i cili është nga Bulqiza, por jeton në Gjermani, Ismail Keta, me cilën dëshiroj që të lidhem tani, a i ka ardhur në Tiran këto ko. Ismail, përshëndetje. Përshëndetje, Hadi. Si që dëgjuam dhe më parë, jo vetëm ngjarja spektakolare me kryetarin e bashkisë, e cila pritet që të konfirmohet nëse ka ndodhur apo nuk ka ndodhur, po deri atëre, diskutimi nuk është vetëm me faktin që merë një njeri kokainë ose smerë, problemi është i abuzimit me pushtetin, i korupcionit përgjësi, i sjelljes arrogante, i qasjes, jo domosdoshmërisht në favor të njerëzve që drejton. Ky është shqetësimi që këto kohë diskutuar në Shqipëri, shoqëruar kjo me ngjarjen e famshme të protestës shumë të rëndësishme të sindikatës minatorëve të Bulqizës. Duke qënë ti një njeri që ke dalë nga ajo zonë dhe që i njef ata njerës, si të vjen ty lajmi duke jetuar jetën të ndë, praktikisht në Gjermani, po duke e ndjekur Shqipërinë apo Kosovën me shumë vëmendje. Çfarë ke menduar kur ke dëgjuar? Adi, të them të drejtën, do kishe dëshirë tani me ju, me teleshikues të Kosovës apo gjithandej shqiptarë të flisje për sportin, të flisja për gjërat bukra, krenare, që kanë bëjnë me kombin shqiptarë. Por, të refuzoja ftesën tuaj, pyetjen tuaj, ju tashmë jeni bërë vërteta mediatike e Shqipërisë, dhe për këtë gëzohen, nuk e bëja dot sepse të thonë që unë mohoj të vërtetën. Bulqiza është vendindje ime, dhe pse unë jetoj në Gjermani, e tillë do ngelet gjithmonë, sepse unë kam shkuar në Gjermani formuar fizikisht, në karakter, në gjitha karakteristikat që unë kam, apo që njëri unë merë gjatë jetës, dhe se haroj do të dhe sigurisht
janë lajme, pyetje, fakte, faktorë të cilat jo vetëm mu, por edhe qenërit shqiptar në përbot, apo mua në Gjermani nuk më bëjnë krenar. Bulqiza është një qytet, tash me tim gjithë, që i ka dhuruar Shqipërisë për një shekull, mund të them, me plot bindje, pasuri pa fund, ka dhuruar bujari, ka respektuar çdo nën punës, pak nësi ka nga ishte, nga vinte, i ka dhënë bujari dhe e ka mirë pritë. Shko, më falë keta të ndërpres, dua të të bëjë ty një pyetje, sepse ka rëndësi që ta bëjmë. Shqipëria është një vënd me gjallëri, më gjithë të kryohet për shtypja se komunitetet o komuniteti, populata e Bulqizës, e cila praktikisht shumë e lidhur me minjera, ka qenë e lidhur gjithmonë, është një, ndihet një populat e shkëputur, pak e lën, o shumë e lën pasdore, përfytyro që u deshën të ngrieshin njerëzit e të vinin në Tiranë, dhe me gjitha të edhe atere, praktikisht nuk arritën të bënin lajmë ashtu si që do të duhej, edhe pse kam përshtypjen që gazetaria duhet shqetësohet për njerëzit në nevoj. Ti e ndjen që praktikisht bulqizakët, njerëzit e asaj zone, duket si kur janë, mos të them të fjetur, mos të them të shtypur, por mos të them të lën pasdore, po ka një problem në raport me të qenit të shkëputur, si të shkëputur nga realiteti mbar shqiptar. Të vjen ty kjo ndjesi, apo unë mund të jemi gabuar? Sigurisht jo, ju keni shumë drejt, edhe dhe është më të vërtet një fakt për të shqetësuar, fatkeq, e cila mediat, nëse një X politikan, ose një gjë ndodhë në Shqipëri, apo një lajmë keq, transmetohet kudo, ndërsa shqetësimi miratorëve të Bulqizës, që si që thash më parë, mban Shqipërinë me pasuri për shumë vitesh, nuk prej të spak, gjenë rastin të ju falenderoj që ju bëhen një pjesë e këti shqetësimi të Bulqizës, bulqizakët duhet luftojnë si çdo njëri, duhet luftojnë më të vërtet për të drejtat e tyre, por fatkeqësisht, shpresa, edukimi, e ardhmja e ati vendi dhe jo kot, nga politika 30 vjeçare, është vdekur atje, mund të them, dhe shfrytëzoj rastin më të vërtet, t'ju bëj thirrje aty në minatorëve, edhe unë do t'jem mbështetës i atyre që të për drejtën e tyre më të vërtet mos flenë, të ringrien, sepse është drejtë e tyre, është pasurija e tyre që Zoti ju afali dhe është edhe detyrë e çdo njeriu që atë që i takon ta mbrojë, të ngrihet, mos flet. Kam një pyetje të fundit për ty, duke përfituar. Ti je një figurë shumë e dashur për njerëzit e rinj, sepse shohin këtu kampionin, shohin këtu njeriu që lufton. Veti ke çunat po rriten tani më. Të rinjt në përgjithësi tregojnë një vëmendje shumë të madhe. Ndërkohë kemi njerëz nga Shqipëria, nga Kosova që largohen sipas një informacioni që qarkullonte dje në çdo 38 minuta nga Shqipëria e Kosova largohet një njeri për një jetë më të mirë në vende të tjera. Shoqëruar kjo me diskutime shumë të forta që bëhen në Shqipëri në raport me në Shqipëri në Kosovë me gjendjen e demokracisë, liderat e fortë, partitë të cilët janë tani më shkrumbuar, po që mbahen qytetërisht në këmbë me metoda jo domosdoshmërisht demokratike, njerëzit që janë të shqetësuar, të friksuar, të lodhur, apatik dhe që i kanë thënë mjaft më, nuk po merremi më, po shohim atë jetën tonë të vogël etj etj. Në të gjithë të situatë vjen mini Schengeni, si më thën një sugjerim i liderave që disa vende të Ballkanit bashkohen bashk me qëllim që t'ia lehtësojnë jetën njëri tjetrit derisa të futen në BE. Ka patur shumë luftë, shumë kundërshtime, ka patur shumë kundërshtime dhe nga ata që e kanë ideuar dhe e mbrojnë. Cili është opinioni yt për këtë? Adhe, me pak fjalë, asun nuk më ka pëlqyer as pak. Them drejtën, mendoja dhe shpresoja që të ishte thjesht një presion, një lojë politike e cila që Evropa të pranoi Shqipërinë në Europë. Por me evropianët, me Merkel, me gjermanët, me ndërkombëtarët nuk ecën përpara duke bërë loja provokime.
vet fjala mini Schengen, po çikosh vendet që janë brenda, tregon një ish Jugosllavi dhe mini Schengeni për mua është më të vërtet së pari një largim vllazëror. Është komplet e padrejtë të mohosh një pjesë të kombit shqiptar. Kosova, kombi shqiptar nuk është vetëm Shqipëria, por është kudo që janë shqiptar, në trojet shqiptare. Pra është më të vërtet një mohim e vëllezërve tanë nga Kosova. Së dyti, një forcim i ekonomisë serbe dhe rënim i ekonomisë shqiptare, pasi shqiptarët nuk kanë asgjë të eksportojnë, ndërsa Serbia është i vetmi vend që eksporton në gjithë Ballkanin ose edhe në vende të tjera. Përveç kësaj, qëllimi pa dashur as pak të mohoj që pavarësisht që shqiptarët dhe serbët kanë një histori të përgjakur, duhet që dikur të gjendet një gjuhë paqe, por jo në mënyrë të tilla. Do më thonë, pa harruar këtë pjesë, është mini Schengen është një mbështetje e Serbisë, përveç që për të forcuar ekonomikisht, ajo të mundohet të futet në Europë duke mos pranuar krimet e luftës, duke mos njohur, pa njohur Kosovën si shtetë, e cila është një padrejtësi njerëzore, një padrejtësi e madhe pa fund ndaj kombit shqiptar, siç e thash, kombi shqiptar nuk është vetëm Shqipëria. Do të ishte fatkeqësi e madhe nëse do të ndodhte kjo, jo vetëm për mua, për gjithë shqiptarët, nuk uroj as pak. Unë të falenderoj shumë që ishe në këtë lidhje të drejtë për drejtë me ne, Ismail Keta, të falenderoj me gjithë zemër. Adhe, faleminderit dhe juve, uroj gjithë mirat për gjithë kombin shqiptar. Gëzohem që, ose më të vërtet, dëshiroj që dëgjojmë ashtu si përpara. Shqiptarët dikur në kohën e lirëve, ne flisnim e lirët, shqiptarët njëshin për civilizim. Të UTA ishte si sot Gjermania, si Merkel, ndërsa në ditët e sot më vjen më të vërtet keq që shqiptarët janë bërë faktor e lajmeve të këqija e asaj të cilën më të vërtet duan të lënë një vend kaq të bukur, ku mbi gjitha 300 ditë diell ka shqiptarët duan të largohen. Është fatkeqësi, duhet bëhet një ndryshim sa më shpejt. Shqiptarët nuk duhet të largohen nga Shqipëria, duhet ndërtojnë të ardhmen në vendin e tyre. Faleminderit Ismail Keta, faleminderit që ishin në lidhje të drejtë për drejtë me ne. Të dashur televizionistë, mbas siglës vjen në studio Dardan Molliqaj. Takojmë mbas pak. Pyetja e radhës është për ty, Sami, duke qenë një bashkëpunëtor i Birni dhe duke shkruar shumë artikuj në raport me këtë situatë, unë kam nevojë të di dhe natyrisht shikuesit nëpërmjet nesh, se cilat janë disa fakte të pakundërshtueshme të cilat do të duhet të kishin ndryshuar qasjen e përgjithshme ndaj ngjarjeve me minatorët dhe protestave të tyre. Falenderoj Krastën. Që prej 2014 deri më sot që flasim, nga tona të kuptuara nga Birn, në sektor mineral në zonën e Qyshës dhe Marrëdhënieshit, kanë mbetur do 27 persona. Nga këta, pra në 7 vite, 8 minatorë kanë qenë janë aksiduar apo mbetur në sektor mineral Albion. Por edhe pse ka pasur gjithë këto vdekje dhe shumë aksidente që ndodhin në Qyshës deri më sot, nuk ka pasur një person të vënë përpara drejtësisë që të marrë përgjegjësi për këto aksidente apo këto jetë të humbura që kanë ndodhur. Jo të thotë fakti që nga vetimi që është përpara një viti, për dy prokurorë të cilët kanë punuar në zonën e Qyshës, pra dhe janë marrë, ka pasur çështje që kanë bënë me aksidentet minerare, janë shkaktuar me justifikimin se kanë neglizhuar jetën njerëzore dhe më rëndë sa kaq nuk ka se ku të shkoj. Kështu që edhe protestet në Torbë kanë ardhur së pari njerëzi në shkak i vështirësisë që kanë punë dhe problemeve ekonomike, por njëkohësisht edhe për të përfituar disa drejta që janë normale në një punë kaq të vështirë dhe kaq të rrezikshme si shoqëria në Torbë. Sipas analizës tënde, ka patur një drojë në përgjithësi të
stacioneve televizive, radiove dhe portaleve të lajmeve për ta mbuluar gjithë problematikën e bulqizës në përgjithësi të minatorve apo edhe të ngjarjeve që ka ndodhur me kryetarin e bashkisë atje? Për mua, një protesta minatorëve të bulqizës ka qenë një test i mirëfillse si publiku mund të kuptojë mjaft mirë se mbetja sa aftë është të dalë mbi interesa e reklamës apo mbi interesat e momentit. Dhe për parë, se si është apërkuar me gjërët. Nuk ka shumë keqë, kur kolegët mini cilët kam folin me ta, e thonë qarta si që kam pas pa mundur për shpek vendimeve editoriale që kam pas media për mbuluar të proteste, faktikisht të proteste së mbuluar shumë pak. Vetëm nga media të cilët janë, më thejnë, ndërkomtarë, po flasë e Amerikës, Birni, Deutsche Welle, apo dhe përsa portalit vogla online, organizmat sociale civile që e kam mbështetur, por raportimi i atij ka qenë shumë i pakë, sidomos pas për mediat e tjerë. Faleminderit, Debreshi e Curri ishin në lidhje të drejtë për drejtë me ne këtu në program, folëm për bulqizën, por nuk do të largohemi nga bulqizët, dashur teleshikues, sepse të jetosh atje është ndryshe, të ndjekësh nga Tirana e Prishtina apo Shkupje, kudo qoftë, që e ndjekin me vëmendje, do të duhet ishte thënë të gjithë shqiptarët, për, sepse flitet për jetë njerëzish të cilët jetojnë në një situatë caktuar, në një vend që prodhon aq shumë të mira për Shqipërinë e për shqiptarët. Po njëri, një personazh shumë i njohur, i cili është nga Bulqiza, po që e ndjek ngjarjen nga larg në Gjermani ku jeton, është kampioni i botës Ismail Keta. Ismail Ketën e kam në lidhje të drejtë për drejtë këtu në program. Ismail, si e ke ndjekur ti dhe çfarë përshtypje të bën ndërkohë që është nga larg, po ndoshta edhe nga afër, nëpërmjet afërmve të tu, ngjarjet e që kanë lidhje me minatorët apo me spektakularitetin e sjelljes çuditshme e kritikueshme deri në momentin që provohet si e saktë dhe e vërtet e kryetarit të bashkisë Bulqizës.